Vor dir Borscht. Ei nuk është i matë, është pasqyrimi im. Ja, shiko mirë. Shiko, a i jeton të këti. Simba. Baba? Jo, që pa thua? Ke haruar se kushi, da i më ke haruar mua. Shiko brënda vetës, Simba. Ti vlen më shumë nga sa je bërë. Ti duhet të zesh vendin tënë në rrethin e jetës. Po si mund të kthehem? Nuk jam më ai që kam qenë. Kujto se kushi e. Ti je i mbirë dhe mbreti i vërtetë. Kujto, kushi. Jo, të lutem, mos më lër. Kujto. Baba, mos më lër. Kujto. Po ajo, qishte? Koa? Gogja ndryshim, apo jo? Po. Me sa duket koha po ndryshon. Ndryshimi duhet. Po, por nuk është kaq e lehtë. Unë e di se ç'duhet të bëj, por të kthehem do të thotë të përballem me të kaluarën time. Kam kohë që e kam lënë atë pas. U! Kafsh! Po kjo çfarë ishte? Mos u mërzit. Është e shkuara. Po më dhëmb akoma. E, po, e kaluara mund të të dhëmbi shumë për mendimin tim ose e largo për saj. Ose, mëso nga ajo. E she, çfarë ke ndërmend të bësh? Në fillim, do të marrë shkopin tëndë. Jo, shkopin. Hej, ku po shkon? Do kthehem prapë.